Mirëmbrëma, mirë se vini në Shënjestër. Kemi folur shpesh për inkriminimin e policisë së shtetit, se si segmentet të saj janë të rekrutuara nga organizatat kriminale. Punojnës policie që kanë vënë në dispozicion asetet e shtetit dhe janë kthyer në shërbëtor të krimit. Këtë mbrëmje do të flasim pikërisht për një histori të tillë, por edhe shumë të tjera të ngjashme, ku siç thamë, segmentet e policisë së shtetit rezultojnë të jenë bërë njësh me eksponent të krimit të organizuar. Një histori që na tregon vetvetiu dhe se si jo vetëm organizatat kriminale kanë mundur të futen thellë në membranën e policisë së shtetit, por edhe ta ndajnë atë si një trofe midis tyre. Me sa duket, një histori të tillë të ngjashme do të trajtojmë këtë mbrëmje në emisionin në Shënjestër dhe kjo histori lidhet me masakrën e tre fishë të ndodhur në mbikalimin e Fushkrujës mes ditën e 17 korrikut të verës që lan pas atentat ku humbi jetën Brilant Martinaj dhe dy shoqëruesit e tij Besmir Hoxha dhe Dikler Vata. Kush ishte punonjësi policisë që dyshohet se strehoi vrasësit e atentatit të tre fishë dhe më pas largimin e autorëve nga vendi i ngjarjes. Çfarë zvulimi bëri grupi hetimit në lidhje me këtë ngjarje dhe pse dështoi hetimi ndaj këtij punonjësi policie, i cili vijon ende të jetë në detyrë dhe të mbajë veshur uniformën e policisë së shtetit. Por para se shkojmë tek këto detaje, prezantoj fillimisht të ftuarit e mi për këtë mbrëmje. Artan Hoxha, gazetar, autor i Gjungël. Mirëmbrëma, zotëri Mister. Dhe kolegu im Armand Bajrami, gazetar a 2CNN, mbrëma Bajrami, mirë se erdhat. Mbrëma, mirë se u gjeta. Para se të ndalemi te biseda në studio, do të ndjekim fillimisht pjesën e parë të materialit që flet se si u zbulua dhe se si ran dyshimet mbi një efektiv policie i cili në fakt sipas të dhënave që kishte marrë grupi i hetimit kishte strehuar autorët e ekzekutimit të tre fishë tek mbikalimi i Fushkrujës. Duhet theksuar se kjo është një ndër ngjarjet më të rënda kriminale që shënjuan vitin 2022. Do të ndjekim këtë material të përgatitur dhe kthehemi për bisedë në studio. Ajo ishte një nga vrasjet më të bujshme të verës që lan pas. Një vrasje e cila tron ditë thellë jo vetëm botën e krimit për nga rëndësia e saj, por që në vetvete paralajmëroi edhe fundin e një kapitulli. Atë të mbretërimit të Ervis Martinaj. Ati që deri në atë moment njihej si bosi më i madh i kumarit në Shqipëri. Një kapitull i mbushur me dhunë dhe gjak. Me luftë për para dhe dominim. Që prodhoi viktima dhe hasmëri të pambarimta. Hasmëri të cilat me ngritjen e kokës nuk kursyen as kënd në rrugën e tyre. Ashtu si tabelinën e ruletës, ku fati shpesh tregohet i pamëshirshëm, dhe nuk përkëdhel gjithmonë. Ervis Martinaj që pas vetes, duket se nuk ishte vetëm ushtar të bindur, por edhe një duzin burimesh njerëzore që punonin në aparatin shtetror, dhe cilët i shërbenin dhe i mbronin krahët, sa hera i thëriste në detyrë. Midis të cilve, edhe efektiv të shumë të policie, që luanin dhe luajnë ende një lojë të dyfisht, të fshehur midis respektit të rrobës së nderuar të policisë dhe asaj të ndotur nga krimi. Një lojë kontroverse në të cilën, nëse do i besojmë zërave që qarkullojnë, janë të përfshirë edhe drejtues të lartë të policisë së shtetit, që thuhet se Martinaj u kishte taksur një pagesë të mirë mujore për ta lënë të pashqetësuar në punët e tij të pista në botën e krimit. Por ndërsa Ervis Martinaj kishte mundur të hidhte ashtu si zarët në ruletën e tij, oficer të ndryshëm policie, duket se një korruptim të tillë paralelisht e kanë kryer edhe rivalet e tij. Ata të cilët thuhet se rezultojnë se nuk kanë qëndruar as pak pasiv në qëllimin për t'i krijuar vetes mbrojtjen e nevojshme nga kundërshtari i tyre më i egër, por edhe për ta sulmuar atë në pikat e tij më të dobta. Madje kanë arritur deri aty sa të krijojnë një struktur paralele me atë të Martinaj brenda radhëve të policisë. Një rast unik se si krimi ka mundur të investohet kaq fuqishëm brenda një organizate shtetërore të financuar për të luftuar pikërisht ata. Investim që deli dukshëm edhe në historinë që do të tregojmë më poshtë. Atë të ekzekutimit më 17 korrik 2022 në mbikalimin e Fushkrujës të Brilant Martinaj dhe dy miqve të tij, Besmir Hoxha
dhe Dikler Vata. Të quajtur ndryshe, edhe si masakre e fushkrujës, për numrin e lartë të viktimave, por edhe egërsis me të cilën autorët qëlluan dhe i tre të rimbe. Një histori e cila si çdo të shikohet edhe më poshtë, përbën një skandal më vete. Jo vetëm se si autorët e vrasjes mund të ikin të pashqetsuar nga bendgjarja, por edhe se si u fshehën nga një efektiv policie, por edhe se si operacioni për përgjimin e këtij oficeri policie në detyrë u dekonspirua, duke dëmtuar njëkohësisht edhe hetimet për gjurmimin dhe kapjen e vrasësve të kushuririt Ervis Martinaj dhe shoqëruesve të tij. Sipas dosjes hetimore të siguruar nga emisioni në Shënjestër, gjithçka lindi pas dyshimeve që grupi hetues pati, se pas autorëve të masakrës së fushkrujes, fshihej dora e stërvitur e një punonjësi policie. Të vetmit persona të aftë që mund të instruktojnë mjeshtërisht vrasit, mbi pozicionin që ata duhet të mbajnë në një skenë krimi, por edhe se si të mos diktohen gjatë lëvizjeve të tyre. Jo duke të jetë edhe rasti se si autorët mundën të kenë bashkëpunim perfekt me strukturat e inkriminuarat të policisë. Referuar gjithmonë dosjes hetimore, në rastin e ekzekutimit të Brillant Martine dhe miqve të tij, grupi hetues ka dyshime të forta se bashkëpunëtor në këtë ngjarje dhe jetë një oficer policie, një efektiv që thuhet se ka ndihmuar agresorët të çajnë vetë rrethimin e policisë. Punonjës policie, që për arsye redaksionale dhe me qëllim për të mos dëmtuar hetimin e mëtejshëm të ngjarjes, në Shënjestër, ka vendosur të ruaj identitetin e plot dhe të përdor vetëm inicialet e tij. Por si erdhi zbulimi i këtij polici? Dhe cili është roli i tij në këtë ngjarje? Sipas dosjes hetimore, zbulimi i këtij renegati brenda radhëve të policisë u bë i mundur nga grupi hetues pas krejes së kamerave të sigurisë në zonën ku ndodhi vrasja. Dhe ku rezultoi se orën pas krimit të trefisht në mbikalimin e fushkrujes, një automjet me ngjyrë gri u afrua pranë vendit ku autorët dogjen makinën me të cilën kryen ekzekutimin e Martinaj dhe dy shokëve të tij. Dhe prej aty kreu largimin e tyre nga vendngjarja, me qëllim për t'i shpëtuar ndjekjes së policisë. Pas ekzekutimit të Brillant Martinaj, Besmir Hoxhës dhe Dikler Vatës më 17 korrik 2022, ngjarje kjo ndodhur në mbikalimin e fushkrujës. Grupi hetues ka marrë dhe administruar një numër të madh të kamerave të sigurisë, të montuara në aksin Kamës Fushkruj Laç. Nga këshyrja e këtyre kamerave, si dhe nga informacionet e marra nga burime konfidenciale, na rezulton se shtetasi M.D. është personi që ka ndihmuar të fshihen para dhe pas ngjarjes autorët e vrasjes së trefisht. Sipas grupit hetues, gjithçka duket të ketë qenë organizuar. Dhe jo më kot, autorët e vrasjes kanë zgjedhur të largohen nga vendngjarja me një njohje të tyre në radhët e policisë, i cili mendohet se mund të ketë përdorur balet e policisë për të shpëtuar rrethimin të kolegëve të tij. Çka shpjegon më së miri edhe faktin se si autorët mundën të largohen nga vendi i krimit, pa u diktuar nga policia. Nga verifikimi i bërë, rezulton se shtetasi M.D. përdor mjetin me targa AA00 me ngjyrë gri. Nga ana e policisë gjyqësore nuk është bërë i mundur sigurimi i numrit apo i numrave celular të këtij personi, që përshkruhet si personi dyshuar si bashkëpunëtor në këtë ngjarje të vrasjes së tre personave. Por ky punonjës policie, siç del nga dosja hetimore, nuk ka shërbyer si suport për vrasësit vetëm pas ngjarjes, por edhe para saj, duke i strehuar ata. Ai thuhet se i ka mbajtur autorët e vrasjes në banesën e tij, edhe natën para krimit, duke mos e mbyllur punën e tij këtu, por duke i ndihmuar ata me largimin e tyre edhe të nesërmen, pasi kryen atentatin e rënd. Por siç edhe vlerësohet në dosjen hetimore, grupi hetues nuk mund të siguroj dot numrin apo numrat e telefonit të këtij efektivi policie. Një fakt i habitshëm ky, se si prokuroria dështoi në sigurimin e këtyre provave, por që nuk e demoralizoi organin e akuzës, të përdorte një teknik tjetër për të siguruar provat e reja, që do të mund të mbërthenin efektivin e dyshuar të policisë.
Nga ana e shërbimeve të policisë gjyqësore, u paraqit në prokurori relacion dhe kërkesë për kryerjen e përgjimit ndaj MD nëpërmjet vendosjes së pajisjes GPS në automjetin e këtij shtetasi dhe vëzhgimi me anë të fotografimit. Për hetimin e gjithanshëm dhe objektiv të kësaj çështje, grumbullimin e provave dhe dokumentimin e autorisë së veprave penale, u pa e domosdoshme gjithashtu edhe kryerja e veprimit procedural të përgjimit të fshehtë me mjete teknike, i bisedave në vende private dhe përgjimi me audio dhe video në vende private të MD-s, konkretisht i bisedave që ky shtetas do të kryejë dhe mund të zhvillojë në automjetin e tij. Por pavarësisht këtyre lëvizjeve, duket se diçka nuk shkoi mirë në këtë hetim. Ashtu si në shumë hetimet e ngjashme të kësaj natyre, të cilat dekonspirohen pa filluar mirë. Kjo edhe për shkak të shkallës së lartë të inkriminimit brenda radhëve të policisë së shtetit. U shumë persona të piketuar nga policia, kanë mundur t'ja mbathin pa ju vendosur prangat në kyçe, ose janë informuar në kohë për hetimet e ngritura ndaj tyre. Ashtu si edhe në rastin e efektivit të policisë, MD, që duket se kishte dieni për çdo veprim hetimor që po kryej ndaj tij. I cili, si që rezulton mori masat e duhura për të mos u peshkuar nga kolegët e ti, që kishen rëm tashmë në gjurmë të aktivitetit të ti kriminal. Si pas informacioneve të siguruara nga emisionin në Shenjestër, pasi gjukata dhe apelqimin për përgjimin e efektivit të dyshuar të policisë, grupi hetues vendosi të ngrej një kurth ndaj ti, duke i vendosur të herë një GPS në makinën e ti personale, por për të bërë sa më të vërtet këtë grackë, dhe për të hequr çdo dyshim nga i vet. Efektivi policisë u thërrit dy herë në Tiranë, me arsyetimin e nevojës së një trajnimi, që në fakt nuk ishte asgjë tjetër, vetëm se një rreng i përgatitur nga grupi hetues. Jemi rikthyer live në misionin në Shenjestër. Hoxha, kanë kaluar gati 8 muaj nga ekzekutimi i mbikalimit tek mbikalim fushkrujës, ku duket se Shenjestra kryesore ishte Brilant Martinaj. Rezulton i dyshuar një pronës policie i cili si pas të dhënave paraprake a i ka ndihmuar autorët, i ka strehuar natën për para ngjarjes dhe dyshuar gjithashtu t'i ketë larguar, pasi ata kryen ekzekutimin e trefisht. Si e shikon këtë marrëdhënien mes punonësve të policisë pra segmenteve të caktuara me grupet kriminale? Ngjarja e 17 korrikut të vitit kaluar, pra 2022-shit, një ngjarje shumë e rëndë. Për na identifikohet edhe si masakra e fushkrujës, sepse është një ngjarje me 3 vrarë, është një ngjarje që ka ndodhur në një kryqëzim ku po thuaj gjithë Shqipëria e Veriut, Shqipëria Verilindore, Shqipëria Veri Perëndimore, kryqëzohet, vjen tek ajo ajo si hink. Dhe mënyra se si ata e kanë realizuar, momenti kur ata e kanë realizuar, mënyra se si ata kanë mbajtur krahun hapur, pra kanë lënë, kanë bllokuar njërin krah të trafikut, dhe kanë lejuar në krahun tjetër për të qenë të sigurt që çfarëdo që të ndodhte, ata të kishin shtegun e lirë për të larguar nga vendi i ngjarjes. Pra nga të dhënat që kam marrë në atë kohë në vendin e ngjarjes, më rezulton që aty ka qenë një skuadër, është një skuadër e cila deli edhe te ngjarja e 5 ditëve më mbrapa, pra te atentati 22 korrikut në Milot, pra ku objektivi ishte Ylli Ibrahimi, dhe duket që njëta shënjese ka vazhduar për ata. Dhe njëta teknikë është përdorur edhe në Milot, pra është mbajtur, pra ata kanë nxjerrë një dyshe si patrull policie e cila ka devijuar trafikun. Dhe në të devijosh trafikun në kryqëzimin e fushkrujës, ku vjen gjithë Veriu për plaset aty, dhe të devijosh trafikun në Milot, një vend shumë i vogël, pra është nuk e quan dot asnjë fshat, po asnjë qytet. Miloti është një gjendë ndërmjetëve dhe ka vetëm një hyrje dalje nga qyteti. Dhe ata e kanë mbajtur jo për 10 minuta, por e kanë mbajtur më shumë se gjysmëore. Pra, që të bësh një gjë të tillë pa të hyrë gjëmb në këmbë, do të thotë që minimalisht ata kanë patur informacion të saktë për lëvizjet e policisë, për orarin e policisë, po heq pjesë që kanë përdorur uniforma policie, kanë përdorur mjetet policisë. Kur them mjetet policisë, kanë përdorur mjete me fenelina. Pra po thoni që ka patur një bashkëpunim, jo vetëm me një oficer policie, po thoni me disa të tillë. Ata kanë patur mjete me fenelina policie, kanë përdorur kundër tabelën që e përdor policia, pra ka qenë të pajisur dhe duket dhe kanë vepruar si një skuadër policore. Dhe që ta organizosh një gjë të tillë nuk është e lehtë, sidomos në vende të tilla, sepse lë gjurm. Dhe për më tepër, kur objektivat e tyre nuk kanë qenë njerëz të zakonshëm. Pra, dakor, Diklen Vata dhe Besmir Hoxha mund të jenë objektiva të arritshëm,
Po, Brilliant Martinez nuk është objektiv kaq let i arritshëm. Ylli Ibrahimi nuk është objektiv kaq let i arritshëm. Dhe kjo duket që ta kanë investuar, pra, hyn tek ato atentate që kanë një kosto të madhe. Çfarë do thotë kosto e madhe? Kosto e madhe të organizimit të atentatit, të marrësh informacionit, të krimit të bazave, të hyrjes, të daljes, pra ta ka mendu, kur do hymë në skenë e krimit dhe si do dalin nga skena e krimit. Dhe në rasin konkret, dhe në rasin konkret, unë nuk besoj që aty kam jeftuar një punoj si vetëm. Dhe në rastin me gjithë kjo është një çështje thashë që do anë gjire e time dhe shumë interesante, por po të kemi parasysh që kemi të bëjmë me Ervis Martinaj dhe me njerëzit e ti dhe me kundështarët e Ervis Martinaj dhe në çështje të tjera të mëparshme, të dy palve u janë gjetur kontakte që kanë patur polici, po. Dhe u janë dënuar, po. Dhe u janë dënuar, po. Dhe u janë dënuar njerëzit dhe ata kanë pasur kontakte ndër drejtorin e policisë së Tiranës. Imagjino tani në një rajon policor siç është Fushkruaja apo zona e Kurbinit. Megjithatë, ajo që do të them edhe tek rasti, sepse janë ngjarje të lidhura, prandaj mundohem që të lidh edhe me ngjarjen tjetër, se më rezulton që e njëta dorësht dhe tek e para dhe tek e dyta dhe ka ndodhur shumë shpejt. Dhe ka ndodhur në një moment kur zakonisht kur ndodhin gjëra e rënd, policia është prezente në zonë dhe është e vështirë që brenda një harku kohor, pra atentati i dytë ka ndodhur pa u bërë të shtatat. E të parit, po pa patur nuk them një punonjës i thjesht. Më duket që është ka qenë më tepër se kaq informacioni që kanë pasur. Në fakt hoxha identitetin e punonjës së policisë dyshuar. Që të mos hymë te pjesa. Sepse ajo çfarë realisht na shqetëson është inkriminimi i policisë së shtetit realisht në rastin konkret dhe inkriminimi i policisë përfshira një punonjësi apo disa punonjësve të policisë në gjare tila, në një farë mënyre mund të paralajmërojnë, themi kështu, dështimin e hetimeve, apo jo? Shko, akuza kryesore që ka patur Ervis Martinaj ka qenë që ishte njëri që ke korruptuar policinë shtetit. Dhe që ta afrosha ti, apo njëzve ti, sigurisht që duhet korruptoja brëndat korruptuarve. Sigurisht dhe kundështari ka njëkur të njëtë taktikë se s'mund t'i afroj dot. Dhe kjo gjë ka ndikuar që, ose ata i ka detyruar kundështarët, që të gjenjë të çara dhe të veprojnë aty se ndryshe nuk e afroheshin dot. Por, ajo që unë do të them, se pa u marrë me personazhin konkret, se të mendoj që kjo është pjesë e hetimit dhe hetimi do të provoj deri ku ka qenë implikimi, por në të treja ngjarjet, pra data 17, data 22 korrik dhe data 9 gusht, kur është rasti Ervis Martinaj, ne kemi implikim të strukturave policore. Gjë që dëshmon që ata kanë patur akses brenda radhëve policisë. Dhe për këtë arsye kanë vepruar pa lënë gjurmë. Shiko, te ngjarje, nuk them që s'ka lënë gjurmë, nuk ka ngjarje që s'lihet gjurmë. Gjithë problemi është se ku e kërkon gjurmën. Pra, ti po e kërkon gjurmën në drejtimin e dur, po e kërkon dhe kush e kërkon gjurmën? Dhe po e kërkon në krahun e kundërt. Së shtoj edhe një fjalitë kjo pjesë. Tek rasti i Iklis Manpreçit, sepse e kam ndjekur mbrapa, pra Yli Ibrahimit. Baba i Iklis Manpreçit, që është dëmansor tek ajo ngjarje, pra një i pafajshëm nga historisë, ai u vra, nuk u vra Yli Ibrahimit. Pra, babai i tij ka qenë punonjës policie për një kohë të gjatë për gati, mos gaboj, më shumë se 20 vjet. Dhe duke qenë punonjës policie, ai kishte njohje brenda radhëve të policisë. Dhe kur ka parë që nuk është reaguar, ma i ka parë që në fillim autorët, se ka ty ka qenë Miloti i vogël, pa i ka kuptuar vërtet se është policia në aksion dhe policia është duke bërë një veprim ndaj një personi të inkriminuar, po si ka shkuar kur mendja që personat që ishin të maskuar si punojës policie në një operacion, ishin pikërisht vrasit që do t'i merrnin jetën e të birit. Dhe në këto kushte ishte detyruar që të futet vetë personalisht për të hetuar. Dhe dini çfarë ka ndodhur mbrapa? Në momentin që ai ka filluar të hetoj, madje ka gjetur e kujt është makina që ai ka parë, makina autorëve, ka rezultuar që punojësit e policisë që e kanë ndihmuar atë privatisht, janë vënë në hetim nga policia gjyqësore, janë vënë në përgjim, madje edhe ky vetë është në përgjim. Pra babai i viktimës, ish punonjës policie, është dosje tërhequr nga SPAK-u dhe këtu është dakord sepse është vënë në përgjim. Një tjetër shënjestër të gjithë dinamikën autorë. Jo, çfarë do të them tek histori? Pra, dhe babai i viktimës pikërisht e kjo gjë dyshonte. Privatisht për të shkuar tek autor. Dyshonte që aty ka patur lidhje nga brenda radhave policisë, është përdorur, janë përdorur mjetet e policisë, përdorin informacionin e policisë dhe në momentin që ai ka filluar të hetojë dhe ka rënë në gjurmën e autorëve, ka dalë pikërisht që ishte vetë ai vënë në përgjim dhe kolegët që ish kolegët e tij që ishin në detyrë dhe kishin ndihmuar një koleg të tyre në hall, sepse ishte në hall, ishte vrar djali. E domthon ish kolegët e tij që ishin në detyrë janë vënë në hetim. Pra, duke patur parasysh gjithë skenar të ngjarjeve, të këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur brenda një harku të shkurtër kohor,
detyrimisht të shkon mendja që autorët e këtyre ngjarjeve pa tjetër dhe pa diskutim nuk kanë operuar pa patur kontakte brenda strukturave policisë. Nuk është hera e parë, nuk është as hera e fundit, unë besoj që kjo gjë krimi organizuar e ka mundësinë ta bëj. Ne jemi këtu për ta denoncuar, pastaj pjesa e strukturave policore dhe këtu po bëjmë pikërisht mbrëmje. Bajrami, se do kthejmë prapë tek Hoxha, se është ngjarje në fakt shumë interesante dhe shqetësuese sigurisht. Si e shikoni ju historinë e inkriminimit policisë së shtetit, lidhjen e eksponentëve caktuar me organizatat kriminale dhe sipas jush fakti që ka punonjës policie të përfshirë në ngjarje kriminale. A mund ta dëmtojë hetimin deri në atë pikë sa të mos ketë mundësi për të zbardhur të nesërmen? Kretena pa u larguar nga ngjarja, patjetër përpos edhe faktit që ju sapo publikua tani përfshirja ose të paktën mbajtja në hetim të një punonjësi policie. Kjo ngjarje, rëndësinë e saj, e merr jo vetëm për shkak dhe që ne referohemi tashmë mbas 8 muaj si masakra e Fushkurujës, rëndësinë e merr jo vetëm nga numri i viktimave, 3 viktima, por patjetër për shkak të dinamikës, mënyrës se si ka ndodhur, vendit të zgjedhur, ndërtimit ngjarjes, mënyrës se si janë larguar autorët dhe patjetër paron përsëritje me tanin, është një atentat, një ngjarje e mirë menduar deri në detaj, e mirë organizuar deri në detaj dhe janë kujdesur gjithë aktorët e përfshirë që të mos lënë gjurmë dhe si që ka ndalë me sukses deri në këto momente të paktën, të mos gjurmohen dhe të mos identifikohen nga ana e strukturave shtetërore. Por, përfshirja të sigurisë. Një efektiv policie i cili dyshohet që ka strehuar vrasësit dhe larguar nga vendi i ngjarjes, ka patur një vendim për përgjimin e tij audio, video e tjera me radhë, por nuk ka dhënë rezultat. Pra nuk kemi... Më thash pak më herët, Lodina, ndërhyra tek tani dhe thash pak më herët, tani tha varet se ku po i kërkojnë gjurmët. Unë kalova diçka më tej për të thënë, jo vetëm varet se ku po i kërkojnë gjurmët, por varet se kush po i kërkojnë gjurmët. Në qoftë se një efektiv policie pa krëndësi deri në këtë moment duke e prezumuar të pafajshëm personin, nëse një efektiv policie ka qenë i përfshirë në këtë skem kriminale për ekzekutimin e tre fishë të ndodhur në Fushkruj, pse mos mendojmë edhe që persona të cilët duhet gjurmojnë të efektiv policie të jenë sërish halka të dopta, halka të kalbura të diktuara dhe të ndikuara nga bota e krimit organizuar. Pra, edhe unë shikoj për te një punojësi policie, për te dy punojësve policie, vetëm për shkak të mënyrës së organizimit të kësaj ngjarje dhe për të kaluar më pas në atë që pyetët për përfshirjen e efektive të caktuar të policisë së shtetit në shumë grupime kriminale në vend, të paktën në kontrollet e bujshme policore që janë bërë vetëm gjatë muajit fundit ndaj grupeve kriminale apo operacionin që janë bërë nga policia e shtetit në bashkëpunim me prokurinë e posaçme SPAK, në çdo grup kriminal tek provat materiale janë gjithmonë dy uniforma policore, mjetës si ato që përdorë policia e shtetit, fenelina, kundra tabela. Pra e kanë inkorporuar grupet kriminale, e kanë bërë tashmë pjesë tyren, inkorporimin e qoftë simboleve policore për të inskenuar situatat tila. Dhe kësaj pjesë i shtohet edhe mënyra se si ata e bëjnë, përmendëm ndërtimin e ati pëso blokut apo pengimin, devijimin e trafikut. Shqiptarët edhe kulturalisht binden vetëm nga uniforma e punonjësit të policisë, ashtu si edhe unë e pranoj këtë bindem nga punonjësit me uniformë, pasi ende policia shqiptare nuk prezantohet apo nuk identifikohet edhe kur ndalon për kontrole dhe jo më pasaj në devijime trafiku. Bajrami, do kthehemi, po mendimin e regjisë do të shikoj një dokument të një kthim përgjigje në fakt nga ana e drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, emisioni në Shënjestër i ka bërë kërkesë zyrtare drejtorisë përgjithshme të policisë së shtetit, nisur nga dhënat e siguruara nga dosja hetimore, ku rezultonte që punonjësi policisë ishte i dyshuar i kryesor se kishte strehuar dhe larguar më pas nga vendi i ngjarjes autorët e dyshuar të masakrës së ndodhur tek mbikalimi i Fushkrujës. Sikurse shikoni në këtë dokument, emisioni në Shënjestër është kujdesur që të fshijë identitetin e punonjësit policisë së dyshuar, por edhe pozicionin që ai mban, por ajo çfarë është e çuditshme në fakt dhe dua ta ndaj me kolegët në studio, lidhet pikërisht me faktin se si ka mundësi që 8 muaj më pas, pavarësisht dyshimeve të forta të ngritura, pavarësisht informacioneve, pamjeve të kamerave të sigurisë, ku dyshohet që është filmuar prej tyre, duke kryer pikërisht dhe duke qenë bashkëpunëtor me autorët e dyshuar të kësaj ngjarje të rëndë, më e rënda mendoj edhe besoj këtu kolegët bien dakord për 2022-shin vijon të jetë ende në detyrë. Hoxha.
Kjo ka të bëjë me pjesën e provave që ka gjetur grupi hetimit. Do të kujtoj një rast të ngjashëm, pra mundohem të sjell një shembull për ta konkretizuar. Për shembull, në rastin e shpërthimit me eksploziv, që ndodhi tek në avërsit e rreth rrugëtimit të Tekut, tek Recep Sadike, mos gaboj. Aleksandër Sadike. Pra, tek rasti i Sadikaj, edhe në atë rast, njërës nga makinat, në basë në gjarjes, makinat që përdoni njërës të afrëm të ti, i është vendosur GPS. Çuditërisht, një ditë mbrapa vendosur GPS-it, ajo ka shkuar dhe ka marrë makinë me qëra. Pra personi cili kishte GPS-in në makinë, ka lënë makinën që përdorte çdo ditë dhe ka marrë makinë me qëra. Tani, nga e ka marrë vesh ajo që në atë makinë ishte vendosur GPS-i, pra gjyqet kupton që aty dikush nuk e ka mbajtur dot dhe e ka dekonspiruar aksionet. Kështu që edhe në rastin konkret, to nuk janë çështje të lehta për të hetuar, sigurisht që të kryesh një atentat në këto nivele, sigurisht që ke një bazë të fortë edhe logjistike, edhe mjete njerëzore, pra burime njerëzore, që ti arrin të bësh organizimin të këtij niveli. Tani në rastin konkret, meqense prokuroria nuk ka kryer veprime konkrete, kur them veprime konkrete te pjesa e Po a duaj Nuk ka bërë ndalim, nuk ka bërë arrestim. A duhej pezulluar qoftë edhe në heshtje, derisa kjo histori të sqarohej, sepse do shikojmë në pjesën e dytë që përgjimi ka dështuar dhe do ta diskutoj me ju nëse ka patur dekonspirim apo jo. Por a duhet të pezulloj në heshtje mbase duke përdorur edhe një argument tjetër, sepse një element i inkriminuar brenda radhave të policisë mund të përfshihet nesër në ngjarje të rënda dhe mund të kemi sërish ngjarje të rënda. Ky është problemi. Të njëjtën pyetje kam më pas edhe për Bajramin. Logjikisht ti ke drejt, por realisht jemi në fazën që personi prezumohet i pafajshëm. Patjetër. Patjetër, por ka teknika policia që mund ta shmangte për të mos mbajtur informën e policisë së shtetit. Pas prokurori, në rastin konkret, nuk kanë qenë mjaftueshme për ta vendosur atë në një masë sigurie ekstreme, pra përfshirë arrestim, mbajtje në arrest shtëpie, mbajtje në arrest me burg. Pra do ta kemi parasysh këtë gjë. Tjetra, kemi ngjarje në të cilat organet e hetimit ose policia gjyqësore e di shumë mirë se atë ngjarjen e ka bërë Artani, por nuk ka prova për ta provuar këtë gjë. Kështu që është detyruar që derisa të shkosh tek ai ti duhet ta provosh. Pra në rastin konkret, personi është i dyshuar, por ende nuk kemi prova se ndryshe do ishte në burg ai, se unë nuk gjej pengesë pse prokurorit mos arrestoi. Se policia nuk e mbron dot atë. Pra, prokurori në çdo moment që do kishte bindjen që ky person ishte përfshirë, po në mënyrë pse të mos mendoj pak në ndryshe. Mos mbase ka edhe të tjerë zyrtar më të lartë të përfshirë dhe po mbrojnë në një farë mënyrë hallkat njëri tjetrin? Shiko, duke patur parasysh edhe ngjarjen që të përmenda pak më parë, pra ngjarjen që vijon, se këto janë ngjarje me vijon, pra është ngjarje datës 17, që për cilën ne po flasim, është ngjarje datës 22. Te data 22, edhe aty është vënë në përgjim, janë vënë përgjim punonjës policie. Po janë vënë në përgjim punonjës policie, sepse po ndihmojnë babajnë e viktimës, ish kolegun e tyre. Pra edhe aty janë vënë në përgjim. Pra në vend që të vijësh në përgjim personin që babai i viktimës thotë, dhe ai e ka gjetur vetë se ku është, dhe është periferi i Tiranës. Nuk është kapur njeri aty. Ai e ka gjetë makinën, e ka gjetë privatisht, personalisht. Dhe e ka gjetur dhe ka thënë që makina e cila dyshohet që ka qenë në vrasjen e djalit tim, është makina e cila ndodhet në Filama, ka dhënë adresën e saktë. Çfarë ka ndodhur? Nuk ka patur veprim konkret në atë. Pra janë vënë në përgjim punonjësit e policisë, të cilët për shkak të miqësisë që kishin, për shkak të hallit që kishte kolegu i tyre se ishte vrarë djali, e kanë ndihmuar atë, e di cila ishte ndihma e tyre. Thjesht kanë dhënë informacion lidhur me targën, se e ka kërkuar të di, e kujt është kjo targa, se e ka parë vetë ai vendin ngjarjes. Dhe pse kishte futur vetë në lojë? Ai është futur vetë në lojë se nuk ka patur besimin e duhur për ta zbuluar këtë gjë. Sigurisht që në raste të tilla, ndërhyrja direkte me njëhershme është një ndërhyrje e cila ndihmon së tepërmi për të mos fshirë prova, për mos i dhënë mundësi për të humbur gjurmën. Ja, por për këtë por kemi edhe raste ku unë për këtë unë për të shikoj shqetësuese në fakt. Jo, unë pajtohem se nisur nga këtu. Unë për të shikoj shqetësuese. Këtë do të kemi parasysh. Bajram, ma lër ta mbaroj pyetjen. Mendon që mund të ishte gjetur një artific nga grupi i hetimit, nga policia e shtetit, që mund të ishte transferuar ai punonjës policie, mund të ishte pezulluar e tjera me radhë që të mos i jepë mundësinë sepse ai mund të shkatërrojë tërësisht provat. Okej, artific mbase tingëllon pak jo ndershmërisht ligjore, por gjithsesi ne me përvojën tonë të përditshme në sallet e gjyqit, kemi parasysh shumë herë dhe unë dhe ti dhe tani patjetër
politika penale në Shqipëri gjithmonë her pas herë shfaq momente çuditshme. Ne jemi dëshmitar të rasteve ku persona kanë qenë për dyshime krejt mos i përfaqësore se kaq, që janë caktuar masa sigurie, mbase jo aq shtrënguese, jo ekstreme deri tek arresti në burg, po së paku pezullimi nga detyra, arresti i shtëpisë apo edhe pezullim nga detyra. Në rastin fjalë unë e shikoj qetësuese, paçka se derisa nuk ka asnjë masë sigurie ndaj tij, të kërkuar nga prokuroria dhe derisa as nuk edhe vijon detyrën, e shikoj qetësuese vetëm faktin se duke qenë në terren, duke qenë në kontakt me kolegët e tij, duke qenë në kontakt me persona cilët merren direkt me hetimin e këtij rasti, ai mund të jetë një risk i vazhdueshëm i hetimit dhe i zbardhjes çështjes. Kjo në pengimin, në devijim baset hetimeve, pa e paragjykuar, në dëmtim të provave. Shkojmë në publicitet, sepse do kthehemi të riflasim sërish për këtë ngjarje dhe çfarë ndodhi më pas. A dhanë rezultat përgjimet, apo ka dyshime se u dekonspirua ky përgjimi i efektivit të policisë, i cili dyshohet si bashkëpunëtor i grupit apo grupeve kriminale që ekzekutuan Brilant Martinaj dhe miqtë e tij. Shkojmë në publicitet. Jemi rikthyer live në emisionin në Shënjestër. Në pjesën e parë të emisionit për këtë mbrëmje, ne pam mënyrën se si grupi i hetimit ra në gjurmët e një punonjësi policie, i cili dyshohet të jetë përfshirë në atentatin tek mbikalimi i fushkrujës me 3 vrarë, ku shënjestra kryesore ishte Brilant Martinaj, kushëri Ervis Martinaj, ky fundit i njohur si mbreti i Kumarit, por që prej muajsh ka humbur çdo kontakt dhe fati i tij nuk dihet. Në këtë pjesë të dytë do të shohim dyshimet për dekonspirimin e mundshëm të përgjimit të këtij punonjësi policie, pasi sikurse rezulton nga dosja hetimore, përgjimi audio dhe video në automjetin e tij ka dështuar. Do ndjekim këtë pjesë të dytë të materialit, ku në fakt na tregon edhe një aspekt të errët të hetimeve në Shqipëri, të cilat me sa duket dekonspirohen ende pa filluar mirë, ashtu siç duket ka ndodhur edhe në rastin e ekzekutimit të tre fisht tek mbikalimi i fushkrujes. Por si shtam edhe më herët, efektivi më dë, nuk ishte aq i mefsht sa e mendonin kolegët e ti. Ata të cilët kishin hapur një hetim ndaj ti. Ndërkohë që historia në vazhdim, tregon se si oficeri në përgjimi policisë, duket se ka qenë gjithmonë një hapur para kolegëve të ti. Dhe jo vetëm kaq, por edhe se si mundi t'ja dali pa lagur nga kjo histori. Pasi ndërsa grupi jetues mendosi GPS në makinën e ti, dhe pritej që punojnë si i dyshuari policisë të vinte me makinën e tij. Çuditërisht, në të dyja rastet e paraqitjes së tij në trajnim, ai mbriti jo me automjetin e tij, por me atë të personave të tjerë. Pra siç tham, nuhati e oficerit policisë se mund të ishte në monitorimin e grupit hetues, duket se veproi më shpejt se këta të fundit. Jo pasi siç shikohet edhe më poshtë. Efektivi i policisë MD reagoj në kohë, duke shtangur edhe vetë survejuesit e ti, të cilët duket se i nxori jashtë loje, me një lëvizje të vetme. Ndërkohë që dështimi për përgjimin e ti, mund të ketë ardhur pse jo, edhe nga një tjetër dhe konspirimi mundshëm nga brënda vetë radhëve të policisë. Prokuroria argumenton se ky përgjim është i domosdoshëm për vëzhgimin e hetimeve, për të bërë të mundur identifikimin e rrethit të personave me të cilët komunikojnë personat në hetim, si dhe lidhur me përmbajtjen e komunikimeve të tyre me këta persona. Dështimi i përgjimit me anë të GPS-it duket se solli edhe ndër prerjen e hetimeve ndaj oficerit të policisë MD. Edhe pse ky i fundit u pa të largonte me makinën e tij ditën e ngjarjes, autorët e ekzekutimit në mbikalimin e fushkrujës, dhe Brilant Martinaj dhe dy shoqëruesve të tij, Besmir Hoxha dhe Dikler Vata. Nga rrethanat e çështjes rezulton se më datën 17 korrik 2022 rreth orës 14 është marrë njoftim se në aksin rrugor në drejtimin e lëvizjes fushkruj Thuman dhe konkretisht e mbikalimi i fushkrujës nga persona të pa identifikuar, është qëlluar me armë zjarri në drejtim të automjetit tip Volkswagen Passat me targ AB
4-5-6 do, ku si rezultatit të shtonave marmëzjari, kam betur të vrar Brilan Martinaj, Dikler Vata dhe Besmir Hoxha. Në vijim të veprimeve timore në fshatin Larush, është gjetur duke u djegur një automjet, tip Volkswagen Passat, AB156 OR, ku gjatë këqyrjes së këtij automjeti, u gjendën brendan 3 armëzjarri, 2 të llojit AK47 dhe 1 PMSH që dyshohet se janë përdorur në këtë ngjarje. Nga verifikimi në sistem, rezulton se targa AB156 OR i përket shtetasit Agim Lita, i cili e ka deklaruar të vjedhur në qytetin e Tiranës dhe është shpallur në kërkim. Por ndërsa aftësia e grupit hetues për të zbardhur krimin e trefisht ka mbetur për momentin e paralizuar, dyshimet e tyre mbi atë që tashmë ka marrë emrin si masakra e Fushkrujës, duket se shkojnë përtej në kohë, në një tjetër ngjarje të rëndë kriminale, ku ata mendojnë se është organizuar nga e njëjta dorë, që ka përgatitur të dy krimet. Sipas grupit hetues, dyshimet janë për atentatin e 13 nëntorit 2021 në Tiranë, ku në zonën e Astirit, në kryeqytet, u ekzekutuan barbarisht 32-vjeçari Erigers Mihasi dhe miku i tij, 26-vjeçari Armando Dumani. Dy krime që sipas grupit hetues lidhen me njëra tjetrën, për shkak të forcës dhe intensitetit me të cilën ato u kryen, por dhe emrave të përveçëm të botës së krimit që lidhen me to. Por si që thamë, kur kanë kaluar më shumë se 6 muaj nga atentatin dhe Brilant Martinaj dhe 2 miqve të tij, policia nuk ka ende një autor se kush i ekzekutoi tretërinjt. Ndërkohë që ajo çfarë fshihet para dhe pas plumbave dhe flakëve që përpin makinën e viktimave, duke të jetë edhe më e frikshme, se si segmentet të policisë së shtetit fshehin autor të dyshuar krimesh, por edhe se si një struktur tjetër paralele brenda policisë së shtetit strehon dhe fsheh autorët e vrasjes, si që rezulton të ketë ndodhur edhe në krimin e trefisht në mbikalimin e Fushkrujës, ku si që tashmë dihet, ndërsa Brilant Martinaj ishte në kërkim policor për ekzekutimin e efektivit Giuliano Prela. Ngjarje kjo e ndodhur mëngjesin e datës 5 dhjetor 2020 në aksin Lezhë-Tiranë. Ai del se qarkullonte lirisht në Shqipëri, i mbrojtur me shumë gjasa nga efektiv të inkriminuar të policisë. Ashtu si që ndodhi edhe ditën e tij të ekzekutimit, ku personi i fundit që dyshohet se e shoqëroi ishte efektivi policisë tashmë në pranga, i jeton Lami, i cili u identifikua nga grupi hetues pas analizës së kamerave të sigurisë, ku sipas dinamikës së ndërtuar nga grupi hetues, Brilant Martinaj i kërkoi efektivit të policisë ta shoqëronte me makinën e tij deri në një servis në Kamës, aty ku kishte lënë për të riparuar makinën e tij, ku agenti i forcës së posaçme operacionale në policinë e shtetit, sipas itinerarit të ndërtuar grafikisht edhe nga emisioni në Shënjestër, i ka marrë fillimisht ata në zonën e Fushkuqjes, në lokalin e njohur si Brazil, dhe i ka shoqëruar me makinën e tij Audi A8 drejt Kamzës. Makinë i rezultoi të ishte e njëjta me të cilën jeton Lami. Shoqëroi Ervis Martinaj natën e 5 gushtit 2022 në Durrës, para se ky fundi të raportohej më pas i zhdukur. Makinë me të cilën efektivi Lami mendohet se i ktheu tretërinjt po aty ku i mori, në lokalin Brazil, në zonën e Fushkuqjes, ku ata kishin lënë makinën, me të cilën më pas ranë në pritën e plumbave vdekje prurës. Brilant Martinaj kishte lënë një makinë për ta rregulluar. Ata erdhën dhe më pyetën nëse e kisha përfunduar, por ju thash që më duhej edhe pak kohë. Martinaj dhe miqtë e tij qëndruan vetëm pak minuta në servis dhe më pas u larguan. Pra si shikohet, Brilant Martinaj nuk mund të lëviste dot i pambrojtur. Edhe këtë me siguri e kanë kuptuar edhe kundërshtarët e tij dhe të kushuririt të famshëm, të cilët sipas pamjeve filmike të siguruara nga grupi hetues e pritën makinën e tyre në hyrje të mbikalimit të Fushkrujës për afro 55 minuta. Pamje të cilat u siguruan nga kamerat e një biznesi fare pranë mbikalimit.
por duke u kujdesur. Që të mos dilin asnjëherë nga makina. Ndërkohë që ngjarja ndodhi më njëherë pasi viktimat u ndan me efektivin jeton lami. Ndërsa hetimet e pas ngjarjes na treguan se si autorët e ekzekutimit të trevisht u ndihmuan për të ikur nga vendngjarja me një tjetër efektiv i policisë së shtetit. Një histori që na ktheu në vëmendje edhe atë të përndjekjes që klani Duka i bënte Ervis Martinaj, bashkëtu edhe si rivali i tyre që kishte lidhje të fuqishme në policinë e shtetit. Edhe vëllezrit Duka, duket se kishin rekrutuar oficer të shumë të policie për të ndjekur gjurmët e gjahut të tyre. Ku sipas dosjes hetimore, ky oficer policie që do të siguronte informacione për lëvizjet e Martinaj, do të ishte Ardian Ahmeti, që kishte punuar gjatë viteve 2015-2019 si specialist IT pranë drejtorisë vendore të policisë Durrës, si dhe pranë drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit. Nga deklarimet e Ardian Ahmetit, ka rezultuar që ka qenë Daut Elmazi, ai që e ka lidhur me Fatmir Hysenin, i njohur si Doqa. Dauti ka kërkuar Ardianit të prezantohet tek Hyseni si punonjës policie, dhe t'i thotë që ai po siguron informacion lidhur me lëvizjet jashtë territorit të Shqipërisë së Ervis Martinajt. Dauti ka premtuar shpërblim në para për këtë shërbim. Gjatë kësaj kohe, Ardian Ahmeti është takuar me Fatmir Hysenin dhe ka komunikuar sipas porosisë së Dautit. I gjendur përballë këtyre dëshmive, grupi hetues vendosi të mbajë në përgjim dy të fejuarit, Davison Seriani dhe shtetasen NSH, të cilët kishin në pronësi një agjensi turistike dhe që ishin rekrutuar nga klani Duka për të monitoruar lëvizjet e Ervis Martinaj. Grupi hetues kreu verifikimet e veta nëse deklarimet e tyre ishin të vërteta dhe përputheshin me lëvizjet e Ervis Martinaj, shënjestrës tashmë të kundërshtarëve të tij. Nga transkriptimet e përgjimeve telefonike, rezultojnë dhe konfirmimet e deklaratave të shtetësve, Davison Seriani, NSH dhe Ardian Ahmeti. Në kuadrë të ti procedimi, është kërkuar ndihmë nëpërmjet letër porosive nga ana autoriteteve turke për të konfirmuar fluturimin dhe akomodimin për shtetasin Ervis Martinaj, Leonard Duka, Erdis Duka, Fatmir Hyseni, Igli Memaj, Gentian Dautaj Zoto. Nga kthim përgjigjet e administruar në fashikull rezulton që këta shtetas kanë udhëtuar në të njëjta data respektive, ku supozohet që do të realizohej atentati që po planifikohej. Edhe akomodimi i tyre rezulton në të njëjtin vend. Pra, si qikohet edhe nga ky puzzle historish, dele qartë se sa të përfshira janë segmentet të policisë në organizata kriminale, duke u kthyer jo vetëm në streh për krimin, por edhe duke i ndihmuar ata të humbin gjurmët. Çka duket? Se po e bën gjithmonë më të vështirë hetimin e ngjarjeve të rënda, si në rastin e Brillant Martinaj dhe miqve të tij. Apo të zhduke se Ervis Martinaj, i kthyer tashmë në një fars komedi, ku prokuroria nuk di të thotë nëse u vra, apo u largua për të humbur gjurmët. Por që midis shumë pikë pyetjeve, ngre edhe një dyshim madhor, që lidhet me masakrën e Trefisht në mbikalimin e Fushkrujës. A ka një hetim se si u dekonspirua aksioni për përgjimin e oficerit e policisë, që ndihmoi para dhe pas vrasjes autorët e ngjarjes, kur vendimi për përgjimin ishte në duart e pak personave. Jemi rikthyer pasi gjykata e Krujës autorizoi përgjimin audio dhe video në automjetin e punonjësit policisë të dyshuar si pjesë e grupit apo grupeve kriminale që ekzekutoi Brillant Martinaj, në ai u thirr dy herë në policinë e shtetit me argumentin se do të kishte ose do t'i nështrohej një trajnimi. Por për çuditë e hetuesve, ai nuk shkoi në këto dy takime apo në dy thirrje tek e prorët e ti me automjetin që ishte thirrur pra me automjetin e ti, por me një tjetër automjet. Ndërkohë që urdhri për ta përgjuar ishte në duart e një numri të kufizuar zyrtarësh të policisë. A pati një dekonspirim për këtë ngjarje, Hoxha?
Shiko, përsa kohë që... Pra, ne kemi sot të drejtën që të ngrejmë të gjitha objeksionet dhe dyshimet në lidhje me këtë histori. Problemi është përsa kohë që ky punojës është në detyrë. Nuk ka pasur një mask konkrete ndaj tij. Mësoj që prokurorët nuk është se i kam patur elementet e duhur për ta penalizuar, se nuk kam se ta kursenit. Problemi tjetër është... Po shikon pak të relativizuar. Jo, nuk e shof të relativizuar. Prokurorisë, edhe brënda prokurorisë, eksponent që janë të interesuar që kjo ngjarje të mos bardhet, edhe fakti... Oxha, fakti që ky urdhër i pra ky vendim për përgjimin e tij ishte në duart e një numri shumë kufizuar personash. Si e shpjegon faktin që në të dyja herët ai shkoi me një tjetër automjet, si e shpjegon faktin që kolegët e tij nuk identifikonin dot numrin për ta vënë në përgjim? Pra janë disa detaje që duam apo nuk duam ne ulërasim në fakt. Atëherë, që të kesh një vendim përgjimi për një punojës policie diskret, sekret, nuk mund t'ia kërkosh gjykatës krujës. E para, që këtu nisë. Me gjithë respektin që kam për ata që punojnë gjykatën e krujës, nuk mund t'ja kërkosh të gjë. Nuk mundet gjykatën, për se mbajnë dot sekretin. Ka një mifije atje që nuk e mbajnë dot ata sekret. Pra, që në zana fillën e kësa historie, këto janë çështi që duhet merren dhe duhet hetohen nga grupet posaçme, kemi thënë 1 milion herë. Dakor, pra, po pse nuk i merr se këtu bëjmë dakord dhe kemi bërë debate dhe në sulë të tjera. Pse strukturat e tjera të specializuara nuk marrin ngjarje të tilla? Se në qofë se ne kemi kryuar struktura në kuadrë të reformës për të hetuar policin që merë 5.000 lek, atëherë bie s'ka reformë. Si e shpjegon ti këtë histori? Në rastin konkret. Sepse unë nga njëra anë e shikoj si shumë kurajoze që një gjyqtar apo gjyqtare apo një prokuror po më kurajoze, ka marrë një vendim të tillë. Fakti që polici i cili është vënë në përgjim nuk ka shkuar me makinën që ishte vendosur teknika, do të thotë që vendimi që është marrë është marrë i gabuar. Po të marrë një rast për parantesë, para pak kohësh e folëm. Pra, ishte vënë një OPG në Elbasan, te lista telefonave që duhet përgjonte, vuri edhe telefoni një politikani, bëri si lapsus ai. Në momentin që u pa që ky politikani po fliste me kryeministrin, prokurori përgjithshëm vuri duart në kokë, çajini duke bëva. Po përgjoni kryeministrin, më njëherë të prem përgjimet. Dhe aty ishte shkelja që në momentin që u vu telefoni politikanit, se mund ta vësh telefoni e një politikani, kur nuk ke elementet e duhur për ta vënë atë në përgjim. Kështu që në rastin konkret, që ta minimizojmë të gjithë skenarë ngjarjes që ndodhen në verën e këtij viti, në zonën e Fushkrujës, Milotit, trekëndshi Bermudeve, që shohim ne që nga Shkozeti, Tirana apo të shkojë deri në Fushkuqe, atëherë domthonë duket sikur ne e relativizojmë çfarë ka ndodhur. Aty ngjarjet kanë qenë shumë të rëndësishme, shumë të mëdha, shumë më tepër të mëdha se i policisë thjesht. Prandaj u të thash pak më parë që aty nëse janë implikuar, dhe më rezulton që janë implikuar, se sa po ta thash pak më parë, nuk është implikuar një polici vetëm. Dhe gjithë atë strukturë që ka vepruar aty, pra me uniforma policie, me fenalinë e policie, me bllokim rrugësh, me makina djegura. Shikoni, makina që ka gjetur policia, pra makina e djegur me armët, në fshatin Larushk. Mua nuk më rezulton që është makina autorëve. Mua më rezulton që ajo makinë ka qenë bërë gati përpara ngjarjes, në momentin që ka ndodhur ngjarja, një rufian i ka vënë zjarrin asaj, që policia shkonte aty, fiksi grafitit e Rinasit. Policia kërkonte në Larushk, autorët e vërtet kanë ikur në drejtim tjetër. Pra, këto janë ngjarje shumë të vështira, nuk janë të lehta për të zbardhur, janë shumë të vështira dhe prandaj këto herë pas here këto ngjarje duan ndonjë të penduar atje brenda që të na japi një të japi drejtimin se ai penduari s'di çdo gjë, po ai minimalisht të thotë, "Çiko, mos kërkoni te kjo makina, se kjo makina pa duhet shkatruar në servis. Duhet ta kërkoni për shkak të shkatruar në servis." Për shembull, aty thotë që ajo makina ka 2 automatik, 4 PMSH tjetër, 3 automatik. Pra, janë disa elementë që ato duhen parë me vëmendje. Si lidhen rrethana, sepse janë ngjarje dhe unë prandaj këm ngul. Kto janë ngjarje të lidhura me njëra tjetrën. Nuk mundet një ngjarje të hetojë prokurorit Krujës, një ngjarje i Kurbinit, një ngjarje tjetër të hetojë ai Durrësit. Jo, kto janë ngjarje që duan për vetë rëndësinë që kanë, për vetë peshën që kanë patur, për vetë faktin kush janë viktimat, unë duhet t'i kthejmë përgjigje. Ky brillanti, çfarëdo që ketë bër, i ndjeri, është vrarë bashkë me atë dëmtim të tjerë. Diklem Vata dhe Besmir Haxhia. Ai a diti që ai Besmir Haxhia dit Besmir Hoxha ka qenë për të marrë motrën e vet që vinte në aeroport në Rinas dhe ka shkuar për punë deri në shoqëri aty, ka shku kof pusi, pra ne duhet të kthejmë një kur them ne autoritetet, duhet të kthejmë përgjigje të familjarëve. Vë çka ka ndodhur? Kush janë autorët e vërtet? Por që të vim te pjesa e dekonspirimit, çka te pjesa e dekonspirimit janë disa struktura që hetojnë. Ne nuk e përjashtojmë dot sot.
që është dekonspiruar, as nuk e përjashtojmë dot që nuk është dekonspiruar, por fakti që nuk kanë bërë veprime konkrete mbrapa. Pra, kur them veprime konkrete, jo më larg se di ku ndodhi në Elbasan te një oficer i drejtues të policisë kriminale të Elbasanit, i cili po për një situatë ngjashme u largua nga radhë policisë. Pra, do ta kemi parasysh këtë gjë. Ose prokuroria është duke hetuar pretë që të bëjë një gabim prapa ai polici dhe ta kapi. Apo policë të tjerë, që s'ka vepruar, po ata mbase mund të kërkojnë që ata ka mund të thash, edhe në ngjarjet e tjera, edhe datën 9 gusht, edhe në datën 22 korrik, më rezultojnë që aty kanë qenë të implikuar pjesëtar, të cilët janë brenda radhës policisë. Mirë po që të shkonsh ti kapësh, si themon, ta kapësh demin për brirësh, duhet të kesh prova të forta. Në rastin konkret, është ne jemi në pjesën që prokurori ka krijuar dyshimin e arsyeshëm që ky personi punonjës së policisë mund të përfshihet. Ai ka vënë përgjim, se s'është lehtë vëshin punonjës së policisë në përgjim. Por problemi që nuk ka vepruar mbrapa, do të thotë që dyshimi ka ngelur dyshim dhe se ka provuar dot. Përfshirja e punonjës së policisë në grupet kriminale nuk është e rastishme. Dhe nuk është, kur them nuk është e rastishme, rekrutimi i tyre është mirëfilltazi kriminal, jo vetëm për të pasur pra segmente caktuara të policisë për t'i pasur në mbikëqyrjen e tyre, por njëkohësisht edhe për të marrë ekspertizë prej tyre, qoftë mbi mënyrën e atentateve, po ashtu edhe në mënyrën se si t'i fshehin këto atentate. Megjithse po e themi tani pranë fundit, ajo çka duhet ta kishim thënë që më herët, unë e shikoj shqetësuese dhe deri diku do të çuditshme që pse kjo dosje, duke që kjo ngjarje është një ngjarje mirëfilltazi e kryer nga një grup i strukturuar kriminal, pse duhet hetohet nga prokuroria e Krujës dhe jo nga prokuroria posaçme, por prokurori e vogël dhe një gjykatë e vogël mund të vënë në risk edhe njerëzit të cilët kuajtojnë burimet njerëzore, burimet njerëzore janë të kufizuara dhe patjetër mundësia e diskrecionit është shumë e kufizuar se sa mund ta kenë strukturat posaçme si SPAK. Por nga ana tjetër unë dua të theksoj faktin që do të them një shifër që është thënë, u tha me krenarinë, fakt nga ministri i Brendshëm, vetëm pak ditë më parë, në një përmbledhje fund viti për vitin 2022, ishte vetë ministri i Brendshëm që tek arritjet e policisë shtetit, tek një listë me arritjet e policisë shtetit për vitin e kaluar, ishte dhe një shifër për 168 punojës policie të ndaluar dhe të arrestuar. Të gjithë këta dhe 300 të tjerë të vënë të proceduar të vënë në hetim. E kuptoni, po flasim në 365 ditë të vitit, 168 punonjës policie janë arrestuar, prangosur, çka do thotë, nëse do t'i shtrinim me një mesatarit përgjithshme, nëse do t'i shtrinim në kohë, çdo 2 ditë është arrestuar nga një punonjës policie. Qoftë si të përfshirë direkt vetë në veprimtari kriminale, mbas edhe të rëndomta, vepra penale, nuk e di, vjedhja, fshehje të provave apo nuk e di, por edhe si personazhe të përfshirë në grupe në veprimtari kriminale. Bajrami, dua të ndalem sërish edhe te ky rasti. Emisioni në Shënjestër ka bërë verifikime të thelluara sa i përket faktit nëse ka patur një hetim nga agjencia e mbikëqyrjes policore për rastin konkret, pra për të parë implikimin e mundshëm të punojësve të policisë. Dhe në informacionet që ju keni, në fakt ne na rezulton që jo, megjithatë besoj, ju do ta keni konfirmuar edhe me burimet tuaja. Si e shpjegoni faktin që AMP-ja nuk ka reaguar për të patur një hetim për sjelljen apo inkriminimin e mundshëm të policisë së shtetit në këtë ngjarje kriminale, për ngjarje që bashkëlidhen me këto ose në një farë mënyrë kanë paraprit kësaj ngjarje, por edhe ato që kanë ndodhur pas masakrës tek mbikalimi i Fushkrujës? Nuk di ta them, edhe mua në fakt është e vërtetë që më rezulton që nuk ka personazhe të vëna të proceduara se të paktën në hetim nga ana e agjencisë mbikëqyrjes policore, por njëkohësisht shifra që unë përmenda është pikërisht produkt i agjencisë mbikëqyrjes policore, arrestimi 168 policëve. Shkojmë sërish tek ajo pika që mbase në këtë rast punojnës i policisë jo vetëm që nuk ka qenë vetëm, madje domashkas edhe në dokumentarët tjerë publikuar sërish nga programin në Shënjestër, ju keni përmendur dhe përfshirjen në të njëjtin atentat të një tjetër oficeri policie të arrestuar tashmë, i cili jeton Lami, i cili personi i shfaqur, ose të paktën si kontakti i fundit i shfaqur vizualisht në një video me shumë kërkuarin tashmë
cilit nuk i dihet fati Ervis Martinaj, dhe i njëjti personazh, punojës policie, ka qenë në Mosgaboj, një nga personat që ka shoqëruar Briljant Martinaj, vetëm pak para atentatit. Pra, kur kemi dy efektiv policie në skenë, pse mos mendojmë që kemi edhe shumë të tjerë, mbase edhe në rangje më të larta, që fatkesisht mund të devijojnë qëllimin e vërtet zbardhjes së ngjarjes. Në shkuar në fakt, shkoi Bajrami aty, Hoxha, zhduke Ervis Martinajt pa gjurmë, fati ti mister, me qënë se kaluam te kjo ngjarje. Ne bashkë kemi diskutuar, unë kam trajtuar disa herë në emisionin në Shënjestër, kemi qënë bashkë në panelet tjera. A kemi të reja dhe a mendoni ju që policia, sikur se ka deklaruar Zoti Rumbullaku, është pranë zbardhjes kësaj ngjarje, apo thjesht janë këto deklarata për të shuar atë bujën e madhe që pati zhdukja pa gjurme ati që konsiderohet si mbreti i Kumarit? Pra fati i pa fat i Ervis Martinaj. Se ju besoj vazhdoni të këmgulni që ai unë këmgull, dhe... s'kam këmgull në herë. Mua më rezulton që kemi të bëjmë me një ngjarje që ka sjell pasoja shumë të rënda për Ervis Martinaj dhe kjo histori për mua është mbyllur këtu punë si ta provojmë çka ka ndodhur, si ka ndodhur, kush e ka bërë. Kjo po hetohet, nuk po hetohet që ai ka bërë një ndërhyrje plastike tek ato emision, se çan emisione me doktor plastik që shohim për ekranë dhe ai ka kaluar në një nivel tjetër showbizit, se jemi në kohë spektaklit në Shqipëri. Pra kemi të bëjmë situatë. Jo, unë personalisht edhe shumë gjarjet kanë ngritur shqetësimin e keq përdorimit të kësaj ngjarje dhe kam preferuar të jem shumë e në një farë mënyrë e ekuilibruar. Patjetër, të gjitha mediat që janë çarkullim në Shqipëri. Në rastin konkret, dhe ndaj po ju pyes, do të thotë çfarë rezulton nga humbtimet tuaja, sepse ju jeni një gazetar që keni investiguar çështje të rëndësishme dhe këtë duhet ta pranojmë. Nga investigimet tuaja, çfarë ju rezulton në rastin konkret dhe sa afër është policia e shtetit, prokuroria Kurbinit, prokuroria e posaçme, sepse ai nga njëra anë hetohet si gjallë, nga ana tjetër hetohet në dyshimet jo, se është rëndë hetohet si një person në kërkim? Po, si gjallë pra. Nga njëra anë si person i zhdukur. I zhdukur. Po më në kërkim kërkojnë ata Loçelën ata po do ta gjejnë. Edhe këtë do ta gjejnë, domethënë, do t'i gjejnë, janë të gjitha vazhdojnë t'i kërkojnë, shumë që kërkojnë. Madje ata në kërkim kanë edhe atë në si ka ai, edhe janë prengën, në kërkim e kanë ato. Ne kemi pa në video, ta e kanë kërkim, janë prengën. Se kanë gjetur. Sipas tyre mund të jetë ngritur janë prengën. Jo, për janë prengën prokuroria ka konkluduar që se çka ka bër, ajo ai ata s'kan kufom, ata se dim, jemi në njëtë situatë. Në momentin kur nuk ka kufom. Është një person për një përjetshëm për këtë. Kur shiko, kur nuk ka kufom, ai personi në atë dosje prokuroria për krimet e rënda konkludon tërthorazi patjetër jo drejt për drejt, nuk ka kufom, e ka gjetur kufom. Konkludon referohet. Se mua m'lind pyet edhe aty. Pamjeve filmike. Po flasim një konkluzion që edhe është marrë mirëqenien edhe nga gjykata. Dakor, po pamje filmike atje jam marrë në një kamër që e ka vënë ajo e zonja e kompleksit se mos e resortit, se mos i vidhnin pilafin edhe bërdzollat kamarierë. Kështu që nuk është kamër e vënë konform si ka legjislacioni urdhit prokurorisë dhe konform gjykatës. Por, jemi të rasti i Ervis Martinaj. Për para se janë prenga të zhduke pa gjumë dhe që besohet që është vrarë për shkak të qëndrimit rreth 8 orë në kompleks, po bie dakord, po për ta sqaruar. Dhe prandaj u dënua kufshtari. Ata të tjerë janë dënuar. Janë transmetuar në emisionin e parë në Shënjestër në sezonin e parë. Por, bie dakord me ju që, të lutem, bie dakord me ju që ende nuk ka një trup dhe familja prenga ka nevojë për një përgjigje. Shiko, ta mora si shembull. Po, patjetër, po. Te rasti i Ervis Martinaj, kemi tre ngjarje të njëpasnjëshme të lidhura qartasi me njëra tjetrën. Atentati ndaj Briljant Martinaj. Vrasje bashkë me të e Besmir Hoxhës dhe Diklen Vatës. Atentati tjetër ndaj Ibrahimit. Teknologjia e përdorur tek atentati i parë, tek atentati i dytë, rezulton në njëta skuadër. Madje tek atentati i dytë, Ylli Ibrahimi e kontrollonte hyrjen e daljen në shtëpi nga celulari vet, se kishte kamera cep në cep. Me ato sytë krimit. I kanë bllokuar ata. Ata i kanë vendosur bllokus të kamerave. Llogaritë tani me çfarë grupi kemi të bëjmë. Kanë vendosur, ata e dinin që ai shikonte nga celulari kamerat dhe pika e dobët e vetme aty ishte kur dilte nga shtëpia për të hipur në blind dhe nga blindi kur hipte në kur zbriste nga blindi dhe shkonte në banesë. Pra, ai saksisht kishte diku tek 3 ose 4 metra zbuluar. Ati i vajtën ata dhe ja bën. Tani, të gjitha këto ngjarje bashkë, përfshirë dhe këtë rastin tjetër të Ervis Martinaj, to duket që janë njëra masitën të lidhura bashkë.
Pra po thoni që i ka kryer një grup apo disa grupe të lidhura së bashku, të cilat janë të identifikuara. E njëjta dorë. E për mua ka bërë e njëjta dorë. Tani, të gjitha këto ngjarje, shikoj, grupit kriminal apo të ekzekutorëve të mundshëm? Për çfarë do të them? Identikitë, jo emra. Të gjitha këto ngjarje, të gjitha këto ngjarje së bashku, brenda një arku kohore shumë të shkurtër. Pra 17 korrik, 22 korrik, 9 gusht. Në intensitet të tillë ngjarjes, 97 nuk ndodhin, që s'kishte shtet. Jo më të ndodhi në një zonë, kur ka ndodhur e para një masakër dhe shteti shumë prezent në territor. Dhe ata vinë bëjnë goditjen e dytë. Dhe pikërisht aty ku shteti shumë prezent, ata vinë bëjnë goditjen e tretë. Pra të bësh njëkohësisht të gjë, do të thoshë diku i ke kratë mbrojtur. Pra dikush ose ka mbyllur sy. Po prandaj ka dyshime për përfshirjet punës së policisë. Ose ka mbyllur sy. Se prandaj kemi ngritur këtë emision për të treguar se ka. Ose ka lënë shtegun e hapur. Dhe që të zbarë për mua, nuk mund të zbarë dhe shumë pas zbarë të dytën dhe të tretën. Për mua këto janë sinkron me njëra tjetrën. Dhe prandaj unë besoj që zbarë dhe njerëz ngjarje do japi informacion dhe për ngjarjen e dytë. Shikoj si del, pra te ngjarja e parë tek Brilliant Martinaj, del prap jeton Lami që na del vetë ngjarja e tretë. A shjeton Lami aty? Po. Po te ngjarja e dytë na del që gjithë ditën Yll Ibrahimi ka qenë te lokali Brilliant Martinaj në datën 22. Ka qenë në patok. Dhe kur është kthyer në Milot, pra nuk ka qenë vigjilent ai sa duhej. E ka humbur vigjilencën me mendje që brenda javës nuk do të ndodhë gjë. Po i ndodhi. Pra, po të shikosh, po të marrësh elemente sepse tek e tek ato janë duke sigurisht të shkëputur edhe larg njëra tjetrës. Po ato janë ngjarje që kanë një lidhje jo thjesht logjike, po janë ngjarje që kanë element shumë të ngjashëm, por më thënë element të njëjtë me njëra tjetrën, nga mënyra e organizimit, nga mënyra e realizimit, nga teknikat që kanë përdorur, nga rendimenti. Kanë goditur njerëz që mund goditen kollaj ata. Janë njerëz që kanë përballë me drejtësinë përpara. Edhe fundit e njëjta edhe për Bajramin. Besoni që policia shteti. Ta mbaroj këtë fjalë, pra. Të hedh dritë mbi fatin Ervis Martinajt. Shiko, detyra sot nuk është thjesht e policisë shtetit, detyra sot është e prokurorisë së shërbimit të informativ. Patjetër, e gjitha institucionet zbatuese, po patjetër. Por, unë mendoj që ata duhet të hedhin dritë, e kanë shumë të vështirë, nuk është e lehtë ta bëjnë. Nëse do ta bëjnë do të jetë një shumë do të jetë një konkluzion shumë i rëndësishëm, sepse jo thjesht do zbardhi këto ngjarje dhe do t'i japi mundësi familjarëve të tyre, do qetësoj familjarët e tyre se kanë familjarë ata mbrapa, por nga ana tjetër do na japi do t'i japi një goditje i asaj aleancës, më më rezulton që nuk shkojnë ai grupi vetëm. Kemi të bëjmë një aleancë. Ndaj u pyeta. Të disa grupeve kriminale. Pra, që të shkosh tek ata, sigurisht që ti do të djesh gjurmët e tyre, se praktikisht nëse ngelemi si në rastin e jam prengës, ngelëm te kopshtari, kopshtari do të ndojmë. Dhe aty kemi ngelur te jeton Lami, s'ka kush është tjetër aty. S'ka njëri tjetër në atë gjë. Janë shoqëruar shumë njerëz mbrapa, i kanë thirrur, kanë dhënë deklarime, kanë ikur, i kanë shpallur kërkim për ngjarje të tjera, si kanë kapur dot. Por sot jemi para faktit të kryer. Pra, sot ne ndodhemi në jemi në muajin shkurt, ngjarjet kanë ndodhur korrik dhe jemi pa autor. Tani koha bën të vetën. Sa më shumë kohë kalon, nuk është në avantazh të hetimit, është në avantazh të autorëve. Dhe patjetër që policia të japi përgjigje, unë po them për një nga ngjarjet, ajo më njëherë i ka krijuar mundësi vetes të japi përgjigje për tjerat. Pastaj premtimet që ka bërë kryeministri apo zyrtarët tjerë të policisë me afate ditore do ta bëjnë për kaq ditë, për aq ditë, për mua ato janë nuk kam pikën e logjikës sepse çaj duhet atij t'i japi. Fakt familja gishtin akuzës ndaj kryeministrit e hedh. Un kam folur me xhaxhajin Ervis Martinajt, Faik Martinaj. Nuk them dot për një kryeministër sepse ata thon për shumë gjëra, por ata kanë gjithë të drejtën e Zotit sot të dyshojnë gjithkund sepse në fund fundit ata duan një përgjigje. E duan nga autoritetet shtetërore, jo thjesht Martinaj, po kushdo që është dukur në atë zonë. Por ajo që ne sot nuk e shmangim dot dhe nuk e devijojmë dot nga gjithë kjo histori e madhe që kemi aty, është pikërisht ky fakt që së pari autoritetet, kur flas autoritetet, kryeministri apo drejtuesi i lartë policisë nuk duhet ngatrohemi me histori, hetimin e bën prokurori. Dhe prokurori nuk ka thënë që do ta gjej për 100 ditë se të kthej përgjigje. Meqense mandi prokurori ka thënë prokurorin, do ta mbyllim. E para, e dyta, a ka detyrim drejtori i përgjithshëm sot apo kryeministri të thotë çka ka ndodhur me atë? Jo, detyrimi ka prokurori. Ja, është prokurorit, prandaj po them, përfshirja e tyre nuk na ndihmon ne. Përfshirja e tyre pa dashur, e dëmton hetim. Bën të kundërt, dëmton hetim. Bajram, do ta mbyllim së bashku shumë shkurt. Besoni ju që policia, prokuroria dhe të gjitha institucionet lizbatuese të marrë së bashku janë pranë ose largë zbardhjes vërtetës së Ervis Martinajt?
Unë nuk do të ndikohem as nga deklaratat politike që u cituan këtu, apo puna pa tjetër që është i gjitha e grupit hetimit, nuk di ta them sa pranë apo sa larg ngjarjes është. Ajo që unë dua të them dhe shumë shkurt është që Martinaj si një personazh tetë kompleks, është një pikë nevralgjike që lidh një hallk që lidh përveç disa aleanca caktuara grupesh kriminale, por njëkohësisht edhe një zinxhir ngjarjesh kriminale. Dhe gjetja apo mësimi të paktën në prova konkrete i fatit të tij, jo vetëm që do ndihmonte në zbardhjen e disa vërmëtarive kriminale, e disa ngjarjeve caktuara kriminale, por nga ana tjetër, patjetër që familjarët e tij meritojnë që të kenë një përgjigje të vërtet për fatin e familjarit tyre. Kumbasin njerëzit absolutisht ku, po kam edhe një pyetje tjetër shumë pak sekonda. Kur ju thoni nuk di ta them, është fakti që grupi hetimit është shumë rezervuar apo duke qenë një zhdukje misterëshme, mendoni këndvështrimin tuaj është e vështirë për të zbardhur. Pra, si shikoni këtë raportin? Po, është komplekse edhe e vështirë për të zbardhur, por duhet kemi plot raste të zhdukjeve të cilat janë pa autor, kemi raste të zhdukjeve të cilat edhe me vendime madje dhe unë shënjesër kanë trajtuar dhe me vendime gjyqësore tashmë rezultojnë si persona të zhdukur. Kështu që patjetër që kur them që nuk mund të them se në çfarë fazë apo sa pranë apo sa larg, së paku duhet kishim besoj unë një bashkim të dy rasteve. Mos kishim një hetim pra nga dy prokurorit ndryshme, mos kishim një prokurori që e ka shpallur në kërkim dhe në kërkim ndërkombëtar Vis Martinaj dhe një prokurori tjetër që po kërkon fatin e tij nëse është i gjallë apo i vdekur. Faleminderit Armand Bajrami, faleminderit Artan Hoxha, të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni në shënjestër për këtë mbrëmje, bashkë rishihemi të mërkurën e ardhshme në orën 19:30. Deri atëherë, natë mirë dhe miru pafshim.